Në konferencën fushatas zgjedhore dhe komunikimi, lideri i opozitës Ali Berisha tha se duam që Shqipëria të jetë vend i ëndrave të rinisë shqiptare. Sipasi fitoria e 11 majit ka rëndësi historike, Berisha shpreu angazhimin e tij dhe të Partisë Demokratike për një Shqipëri të ndryshuar ku të rinjt janë në qendër të zhvillimit dhe transformimit të vendit. Shqipëria madhështore nuk do të njohë varfëri ekstreme, tha Berisha. Nuk ka patur akt më madhështor se sa Shqipërinë e cila në vitin 2005 kishte përdorimin e internetit 4.8% penetrimin e internetit në shoqëri dhe jo ta 10 fishosh, por ta 14 fishosh brenda një kohe 7-8 vjeçare të shënosh rritjet më të shpejta të përdorimit të tij. Edhe kjo përbën një akt madhështor të dyfishosh rrogat dhe pensionet. Edhe kjo përbën një akt madhështor, se nuk është i lehtë dyfishimi i rrogave e pensioneve. Pra, pse ne, ku e bazojmë ne këtë që flasim për Shqipëri madhështore? E bazojmë sepse ne kemi realizuar shumë momente madhështore, por ato përsëri nuk formonin, nuk krijonin atë që themi ne Shqipëri madhështore. Jo. Shqipëria madhështore do jetë Shqipëria e cila nuk do të njohë varfëri ekstreme. Berisha theksoi rëndësinë historike të fitores së 11 majit dhe përmendi mbështetjen e partnerëve të huaj. Berisha analizoi po ashtu se Partia Demokratike po shkon në këtë fushat me përpjekjen më serioze për të shpëtuar Shqipërinë nga regjimi aktual, duke u angazhuar për një të ardhme të ndritur për vendin dhe brezat që do të vinë.